Përshëndetje dhe mirë se vini në këtë episod të Pot Flas. Kemi një temë shumë të rëndësishme, prindërimi sot. Për këtë arsye kemi të ftuar Pranvera Dhimën. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Duke u bazuar në të gjithë eksperiencën dhe profesionalizmin tuaj në punën që ju bëni në përditshmëri, punën tuaj me prindrit. Prandaj jeni dhe ftuar sot për të trajtuar këtë temë, prindërimi sot, si ka ndryshuar dinamikat, pothuajse në ditët e sotme çdo gjë ka ndryshuar. Koha, prindërimi, fëmijët, teknologjia, çdo gjë dhe normalisht është prekur edhe prindërimi më vete. Ajo që ne do flasim sot është se si prindrit po ja dali, se çfarë po bëjnë prindrit mirë, çfarë po bëjnë keq, vështirësitë e tyre, të mirat, stresi, ankthi, për të gjitha këto jeni e ftuar dhe faleminderit që pranuat të ishit pjesë e këtij episodi. Është kënaqësi të jem me ju dhe të mund të flasim për më tepër për këtë tematikë, e cila jo vetëm që është pjesë e aktualitetit tonë, e përditshmërisë tonë. Unë vetë si prind i kam këto sfida, por për më tepër në punën time me klientët, me ata që unë takoj, punoj për 20 vitesh tashmë në këtë profesion, në fushën e këshillimit dhe fokusuar veçanërisht në fushën e këshillimit të prindërimit dhe të familjeve për të paku 3 vitet e fundit, ngushtësisht me këtë çështje. Evidentohen problematika të ndryshme, ato që të gjitha familjet, të gjithë njerëzit në fakt i dallojnë, që janë pjesë e kësaj gjenerate, janë sfida të reja. Prindërimi nuk ka qenë asnjëherë i lehtë, i thjeshtë, në çdo gjenerat ka sfidat e veta, por duket sikur tani ndryshimet ndodhin shumë shpejt. Dhe nuk të japin kohë të përshtatesh, nuk të japin kohë të marrësh veten, sa kalon një dinamikë dhe ti thua që u mësova, ndryshojnë teknologjia, ndryshojnë, pra le të themi ndryshimet nuk janë më me 20 vjeçar, po ndryshojnë me 5 vjeçare pothuajse. Eksakt. Prandaj ndoshta janë këto dinamikat shumë të mëdha që si për prindrin edhe për fëmijët dhe ndodhin janë ndryshimet e vërteta teknologjike, ato sociale, kulturore, tashmë edhe kultura jonë është pjesë e kulturës globale për shkak të teknologjisë dhe fëmijët po rriten me ritme shumë të shpejta. Pragu i adoleshencës ne dimë që është ulur dhe të gjitha këto ndikojnë familjen, mungesa e stabilitetit ekonomik, financiar, pra ka një serë arsyesh të cilat e ndikojnë drejt për drejt ose indirekt prindërimin dhe sfidat e familjes që ato kalojnë. E qartë, normalisht është ashtu siç edhe ju e përmendët, gjitha këto ndryshime që po ndodhin, dhe po flasim për realitetin shqiptar, për kontekstin shqiptar, çfarë është ajo çfarë na intereson ne më shumë. Dhe ju thatë që merrni drejt për së drejti me prindrit, këshillim që ju tashmë ofroni pranë qendrës tuaj për prindrit. Cilat janë ato vështirësitë më pikante që vinë çdo ditë pothuajse tek ju? Zakonisht prindrit vinë të shqetësuar për faktin se fëmia im nuk më dëgjon. Është një është lejtmotivi, është kryefjala. Fëmia im nuk më dëgjon, fëmia im nuk më bindet, ose fëmia im edhe për gjëra më të vogla, për shembull nuk pranon të zgjohet në mëngjes për të shkuar në shkollë, refuzon të shkojë në shkollë, ose unë nuk ja heq dot telefonin nga dora. Fëmia ka krijuar varësi, është bërë agresiv, ose fëmia është mbyllur në vetvete dhe unë nuk kam më hyrje në jetën e fëmijës, nuk di çfarë po ndodh dhe kjo i tmerron prindrit, sepse ata ndihen jashtë dhe ndihen të papërfshirë. Dhe patjetër nuk është faji vetëm i fëmijës, janë shumë indikatorë aty. Që ndërhyjnë drejt për drejt. Pas eksplorimit më pas, domethënë të bisedave, unë gjithmonë takimin e parë patjetër që e kërkoj domosdoshmërisht të takoj me prindrit në mënyrë që të marrë një informacion më të plotë dhe është interesante se si prindrit përpiqen të zgjidhin sjelljen e fëmijës. Po sjellja nuk mund të ndryshojë nëse nuk ndërtohet marrëdhënia. Edhe një nga ato nevojat kryesore që le të themi prindrit kanë është që të identifikojnë tek fëmia nevojat e paplotësuara, emocionet të cilat fëmijët nuk dinë si t'i adresojnë. Sjellja është gjuhë. Sjellja është gjuha e fëmijës në fakt dhe me ato e komunikon, pra nuk është e thënë të komunikoj vetëm me fjalë. Edhe mbyllja në vetvete e fëmijës është duke transmetuar një nevojë të vetën, një parehati, një vështirësi për të menaxhuar konfliktet apo ndryshimet e mëdha që po ndodhin emocionale, apo një përfshirje emotive apo romantike në raport me dikë që nuk ja kthen mbrapsht, apo temat e bullizimit që janë shumë aktuale, qoftë ato në shkollë, qoftë ato në rrjetet sociale. Pra, kryesisht prindrit drejtohen
për ta marrë këtë si shërbim kur ngrejnë duart dhe thonë i kam provuar të gjitha dhe nuk di më se çfarë bëjmë me të. Dhe fatkeqësisht kjo ndodh në kulturën tonë edhe në fusha të tjera që përfshin nevojën. Po, edhe në shëndetin mjekësor dhe ato dentare dhe pra përfshihem atëherë kur pika më kulminante aty pastaj sepse shoqërohet shpeshherë kërkimi i ndihmës në këtë dimension, në aspektin psikoemocional, edhe shoqërohet një farë stigme ndoshta, ose me idenë që tani unë të shkoj të flas, problemet e mia familjare tani nuk do jenë më vetëm tonat brenda mureve. Dhe kjo i shqetëson, shpeshherë ndoshta kanë paragjykime për profesionistët ose mund të jenë të zhgënjur nga disa profesionistë të cilët s'e kanë bërë ndoshta punën siç duhet dhe kanë frikë që konfidencialiteti mund mos ruhet etj. Gjë që janë normale, patjetër, janë frikrat e çdo prindi, por nëse në një sfidë shëndetësore prindi e shtyn e kalon këtë pengesë dhe sërish kërkon ndihmën, kur vi puna për të kërkuar ndihmë te profesionistë të shëndetit mendor apo atyre sjellor, është pak më ndryshe. Duket sikur hase pret puna, hase ka kohë, hase mos ndryshon vetë. Dhe më pas ne shikojmë që në fakt ato problematika përshkallëzohen negativisht, nuk zgjidhen vetvetiu. Dhe është akoma 2 fish, 3 fish më e vështirë se sa një problematikë tjetër shëndetësore. Por kjo kuptohet më shumë nga profesionistët, të cilët sot akoma nuk është arritur ajo besueshmëria. Është e vërtet, po është pjesë, është proces. Është proces, është një rrugtim dhe një prind që ka këto frikra, neve punojmë dhe me frikrat e prindit. Eksakt. Si është pjesë e punës tonë. Pra jo vetëm punojmë me fëmijën dhe të zgjidhim ato sfidat që prindi ka kërkuar ndihmë, por aty shpalosen dhe dalin në pa shumë pjesë të puzzle-it, shumë gjëra që mund mos kenë funksionuar mirë siç duhet, ndoshta me vite me radhë. Dhe aty pastaj kur ti e hap të gjitha këto situata, le të themi, dhe i shikon, prindi mund të ekzaminoj vetë pastaj dhe ti kuptoj kur i sjell në tavolinë problemet që kjo pas ka qenë, këtu pas kemi ngecur, domethënë kjo s'pas ka funksionuar, këtë se pas kam bërë mirë sa duhet. Dhe mua më rezulton që ata fëmijë të cilët janë më të suksesshëm për të bërë ndryshimet që ato kanë nevojë, janë ata fëmijë që krahas punës me fëmijën, prindi është i angazhuar dhe ndryshon dhe vetë. Pra ndryshon strategjitë, ndryshon teknikat e ndërhyrjes, ndryshon formën e komunikimit, qasjen ndaj fëmijës. Ka shumë elemente, ndoshta rregullat në familje fillojnë të qartësohen, udhëzimet fillojnë të bëhen më të thjeshta, më të qarta, më drejt për drejt, jo konfuze. Fillon ndryshon ajo gjë që ka ndikuar tek fëmia. Tamam, ata arrin të shikojnë në familje që nuk po më kërkohet të ndryshoj vetëm unë. Dhe nuk jam unë vetëm i keq apo problematiku, por të gjithë familja është angazhuar për të ndryshuar në mënyrë që të gjithë funksionojmë si një njësi, gjithë së bashku, po. Ajo bazuar në atë çfarë ju thatë, është shumë e vërtetë dhe normalisht që ju përderisa punoni çdo ditë me të tilla situata, normalisht është evidentuar. Ajo që dëshiroja të pyes normalisht është një pyetje që ju intereson të gjithëve, por ndoshta ka frikë që ta bëjnë këtë pyetje. Nëse një prindër ka kaluar trauma, ka kaluar situata të ndryshme të jetës tyre dhe nuk janë trajtuar ose nuk kanë kërkuar ndihmë, a ndikon kjo në mënyrë të drejtë për drejtë tek fëmia, tek sjellja, tek çdo gjë që fëmia është në një situatë në momentin që vjen tek ju? Ndikon si jo, ndikon. Do doja të thoja që nuk ndikon, por nuk mund ta them këtë sepse vetë literatura, kërkimet shkencore e kanë provuar këtë, po edhe eksperjenca ime e 20 vjeçare në këtë fushë është evidente. Domethënë, tendenca e parë e çdo prindi është që shiko se neve kemi vetëm këtë problemin e vogël, është vetëm kjo sfida e vogël në sipërfaqe që po mbezdis, tjerat janë okay. Dhe më pas kur krijohet marrëdhënia e besimit, fillon dhe ti shikon që ka më shumë, ka më thellë, ka maja icebergut në fakt. Tamam. Dhe patjetër që traumat e patrajtuara, konfliktet e brendshme tona, mënyra si ne vetë jemi prindëruar nga prindrit tanë, patjetër që reflektohet në mënyrën si ne prindërojmë fëmijët tanë, sepse ne nuk mund të performojmë gjatë gjithë jetës tonë. Pra në qoftë se mund t'ja dalim në një kafe me një shoqe të performojmë, të sjellim anën tonë më të mirë, apo qoftë edhe të shtrëngohemi shumë ta bëjmë këtë në punë, shtëpia është vendi ku ne jemi të relaksuar. Dhe supozohet që aty ti nuk mund të maskohesh dhe të jesh, domethënë, të shtirësh jashtë. Dhe pa diskutim që një njeri që vuan brenda në një moment do ta transmetojë atë sado që do përpiqen. Dhe kjo më lë mua të kuptoj që
prindi është në këtë rast vetë viktim e ca vuajtjeve dhe patjetër që këto mund të trashëgohen, mund të generalizohen, mund të transferohen tek fëmia pa dashur, sepse çdo prind do donte ta mbronte fëmijën, por në mënyrë të pavetdijshme. Të pavetdijshme, të pandërgjegjshme, ato të dalin, sepse ti në momentin që triggerohesh nga disa gjëra, automatikisht është një përgjigje, reagim i jashtëm, dhe ne themi gjithmonë prindërve që t'ju përgjigjen fëmijët, mos të reagojnë. Dhe reagimi është emocional, përgjigja është logjike, është përgjigja është nevojë, plotësimi i nevojës ndaj fëmijës. Dhe kjo është domosdoshme që prindi të punojë me veten. Të gjithë neve kemi nevojë për përmirësim. Normalisht. Një situatë të një prindi që është shprehur, unë kur kam qenë në vogël nuk kam patur asgjë. Gjithmonë duhet të ndodhte diçka dhe një lodër do e ndanim të gjithë së bashku. Dhe sot djalit e tij blinte çdo gjë. Nëse kalonin, iknin te tegu, nëse fëmia do kërkonte 10 lodra do blije. Nëse do shkonte rrugës për në shtëpi te supermarkete, 7 kindera, çfarë do kërkesa që kishte fëmia plotësohej, dhe në momenti kur arriti sjellja që fëmia dëshironte gjëra që ishte e pamundur që ata t'i kishin dhe t'i blinin, ishte momenti që u dorëzua dhe kërkoi ndihmë, normalisht tek profesionistët. Dhe dalim në atë pjesën, atë çfarë edhe sapo e tham, nevoja e tyre, ajo çfarë ato kanë kaluar, normalisht që do ndikoj drejt për drejtit e fëmia. Ajo që doja të thoja është që erdhi momenti dhe ai kërkon ndihmë. Dhe sa e vështirë është që një prind të mund të menaxhojë apo të zgjidhë situatën e krijuar nga vetë ai në mënyrë të pavetdijshme me fëmijën e tij sot, në mënyrën dhe stilin e tij të prindërimit. Çfarë do bëj? Fëmia thot, dua këtë. Nëse i thot jo, ai do shtrihen në mes të rrugës, do shtrihen në mes të tegut. Dhe kishte arritur situata që çante për çdo gjë dhe gjithë lagja identifikonte që ai ka arritur në lagje. Dhe ishte shumë normalisht i ndinjuar, ishte shumë ndjej keq dhe po kërkonte ndihmë në këtë moment. Patjetër që ka instrumenta, ka mënyra se si prindi ndihmohet, shpjegohet, fillimisht fillon me kuptim. Pra fillimisht do të kuptoj prindi që kjo gjëja që po ndodh është e gabuar, është e dëmshme për fëmijën, jo vetëm për lagjen apo për prindin se nuk mundet mos se s'ka më para të blej, por është e dëmshme për fëmijën. Pse? Sepse të pranuarit e jos nga ana e fëmijës është një aftësi bazike. Do me thënë nuk konsiderohet një aftësi e avancuar apo shumë e komplikuar. Do me thënë të i thuhet fëmijës jo dhe të jetë në gjendje fëmija ta pranojë jo si përgjigje, apo të ndjek udhëzimet, janë element bazë të sjelljes dhe fillojnë me edukimin në familje dhe me modelet e mësuara në familje. Nëse kanë bërë këtë për vite me radhë gabim, patjetër që fëmia ishte 5 vjeç e gjysmë. Eksakt, patjetër që kërkon sa më i madh jetë fëmia, aq më shumë kohë le të themi merr ndryshimi i sjelljes. Eksakt. Patjetër nëse është në adoleshencë mund të marrë shumë më tepër kohë, mund të kërkojë shumë më tepër pasoja natyrale të sjelljes së vet për ta kuptuar që kjo nuk mund të funksionojë, por zakonisht njerëzit e kuptojnë kur rriten atë. Në vegjëli, për shkak se ndërveprimet kryesore i kanë me prindrit e tyre, edhe nazet dhe këto kapriçat më të mëdha i bëjnë me prindrit dhe prindrit janë të dorëzuar dhe konsiderohen prindër lejues, atëherë atyre ju del dhe ju ecën e vetja. Por ne duhet të kuptojmë si prindër që ne forma jonë e prindërimit apo përgjegjësia jonë prindërore përfshin edhe vendosin e kufijve. Kufijt nuk janë mungesë dashurie ndaj fëmijës. Edhe disiplina nuk është mungesë dashurie, përkundrazi janë dashuri të dyja, sepse nëse unë s'jam mësoj sot në familje si prind, ai do t'i mësoj nesër në rrugë, po do t'i mësoj në një mënyrë shumë të vrazhd, me pasoja shumë më serioze për jetën e vet. Dhe nëse ai fëmijë nuk është në gjendje të pranojë jo në prindit sot, jo, sot nuk do blejmë, si do e pranoj nesër adoleshent apo i rritur jo në policit, jo në mësuesit në shkollë, jo në ligjit. Dhe sa më e vështirë është për të pranuar jon, atëherë aq më tepër përshkallëzuar do jetë sjellja negative. Dhe fëmia do e kuptojë që unë pas kam jetuar një gënjeshtër. Dhe në fakt, prindrit shpeshherë kujtojnë dhe mendojnë se duke ia plotësuar të gjitha fëmijës do fitojnë respektin e fëmijës. Por kjo nuk është e vërtetë. Fëmia kur rritet e kupton që jeta nuk qënë ka e tillë dhe në fakt mëson zhgënjimin e parë po me prindrit.
Eksakt. Dhe i fajsojnë ata. Eksakt, fillon ai krisja e marrëdhënies, ndoshta e pjesa e tashimit. Po, sepse pse nuk më ke mësuar ndryshe. Kjo jeta nuk qen ka ashtu siç un jam trajnuar dhe mësuar, sepse përgjegjësia jon si prindër është jo vetëm ti duam ata, po ti përgatisim për jetën në mënyrë që të jenë funksional në shoqëri. E qartë. Një rast tjetër, normalisht janë disa raste që janë të shprehura dhe parashitura pranë profesionistit. Ishte një prind dhe thoshte që djali i tij ishte në klasë të 4 dhe kishte një vajzë më të madhe dhe djali në moshën 2 vjeçare kishte kaluar një sëmundje që duhet të hospitalizohej, kishte arritur, por për momentin në klasë 4 ishte shumë okay dhe gjatë gjithë kohës nuk ishte thënë jo asnjëherë të vetme. Dhe ai arrinte të merrte çdo gjë që kërkonte, nëse ai nga kërkesat më të çuditshme. Dhe sot ishte e vështirë që ai të pranonte një kërkesë të vogël nga prindi, qoftë edhe ajo pjesa që merret çantën duhet ta vendosësh te rafti, qoftë pjesa që i thot motra mund të më japësh telefonin ose mund të më japësh karikuesin, qoftë në shkollë që nuk pranonte të bënte detyrat me mësuesen. Dhe prindri kërkoi ndihmë çfarë duhet të bëjë në këtë moment. Zakonisht kjo ndodh shpesh tek fëmijët të cilët je përmendë që kanë qenë të hospitalizuar, që kanë sëmundje të shpeshta, sëmundje kronike. Për shkak se prindrit ndjejnë shumë dhe mësuri se janë të smur, se kalojnë kohë në spital, se kanë dhimbje e tjerë, dhe prindit thonë okay, mos t'ja prish qefin. Dhe kjo ndodh jo vetëm me kthyrjen e kufimeve të rregullave të mirësjelljes, apo të respektit, por edhe të ushqyerjes. Po ta shikosh, i lejojnë të hanë gjëra të cilat janë tërësisht pashëndetshme, kundërta asaj që duhet bërë. Dhe kjo është për shkak se prindi e konsideron këtë formë gjuhë dashurie. Në fakt, çfarë duhet të ndodh është që të bëhet një bisedë e hapur me fëmijën, të pranohet përpara fëmijës, sepse nëse ai është në klasë të 4, fëmia dhe është 10 vjeç, arrin të kuptojë shumë mirë arsyetimin dhe logjikën e prindit, pra shumë jo çdo gjë, jo plani e të ardhmes, por gjërat që kanë bëjë me moshën dhe me sjelljen e vet. Dhe duhet shpalosur e vërteta, duhet bërë një bisedë e hapur që kjo situatë ka ardhur në këtë pikë, sepse ne kemi bërë si prindër 1, 2, 3, 4 gabime. Fillon me pranimin e fajit nga ana jonë si prindër, marrjen e përgjegjësive. Kështu i modelojmë fëmijës që ne gabojmë gjithashtu si të rritur, ne marrim përgjegjësi, kërkojnë ndjes për mënyrën e gabuar që të ka mësuar se si të sillesh, rregullat do ndryshojnë. Neve na ndodh vazhdimisht që edhe shteti ndryshon ligjet, ne s'na pëlqejnë. Okej, dole një vendim një ditë bukur me diell apo me shi që do ndalohen monopatinat. S'ka më monopatina. Kishte protest, filluan njerëzit të ankohen, të zemrohen, kishte revolt, po nuk u anullua ai vendim. Pse? Sepse ai që qeveris, ai që është autoritet, nuk mund ta bëjë qefin të gjithëve, sepse do mendoj për disa objektiva pak më afatgjata. Dhe prindi nuk mundet dot të dorëzohet përpara çdo kërkese të fëmijës, thjesht se po i lëndon për momentin ndjenjat dhe emocionet, sepse disa parime jetësore janë më të rëndësishme se sa emocionet e momentit. Dhe vendosja këtyre kufimëve dhe kjo prishja e qefit sot mund të rezultojë nesër me shpëtim jete, sepse ti kupton që jo çdo gjë që dëshiron mund ta kesh, jo çdo gjë që ty të pëlqen është e jotja. Duhet të respektosh kufint dhe këto kufin duhen mësuar të respektohen që në familje, me gjëra bazike të vogla, dhe nëse nuk e sfidojmë fëmijët në vegjëli me gjëra praktike të përditshmërisë, aq më të vështirë ta kenë kur të rriten. Kjo është pastaj ajo pjesa e fuqisë së prindrit me fëmijën që kanë. Është ajo pjesa që si e thatë edhe ju, okay, në rastin e fjalë kishim një rast të hospitalizimit dhe normalisht e pjesa e ndjeshmërisë, por kemi edhe raste të tjera, për shembull, mund të qaj se nuk ja jep telefonin kur ushqej. Një fëmijë 2 vjeç duhet të mbaj patjetër telefonin që të mund të arrijë të hajë gjysmën e vaktit. Unë jam fajtore e kam bërë vetë këtë. Edhe i kuptoj prindrit dhe si duhet ta zgjidhim atëherë. E kuptoj, por nuk bie dakord. Nëse do ta bëj edhe një herë nga e para, fëmijët e mi janë të rritur tani. Nëse do më duhej ta kthej edhe një herë kohën, do të thoja jo, nuk do ta bëj. Edhe mbaj mend atë kohë një këshill nga pediatra kur realisht fëmia im refuzonte të hante çdo lloj ushqimi. Ndodh me të gjithë, pothuajse të gjithë fëmijët sot. Dhe mjekja në atë kohë më thoshte, dëgjoj. Ti emocionalisht e përfshirë dhe prandaj ti ke frikë.
por asnjë njeri, asnjë fëmijë nuk vdes vullnetarisht. Eksakt. Kështu që lere sa ta marr uria, por frikrat tona janë aq të shtuara, lidhur pak edhe me ankthët tona që neve mbartim, me mënyrën se jemi prindëruar, me faktin se si ka mundësi pa ushqim ne nuk jetojmë dot, etj. Dhe pastaj marrim dhe ushqim edhe dopje racione dhe me të njëjtën tas apo madhësi pjate që ka qenë 2 vjeç, vazhdojmë edhe kur është 6 vjeç. Edhe pse stomaku ka ndryshuar dhe ne habitemi, wow, por neve shpesh herë marrim konfirmimin si prindër që hëngri më lumb mua sa mirë e kreva detyrën. Eksakt. Dhe kjo na bën të ndjejmë një farë presionin e si prindër. Tani sigurisht ka fëmijë të cilët po nuk ushqyen dhe një prind e madh se sa po han fëmia. E kupton nëse nazet e fëmijës lidhen me presionin që ai po bën për hir të pajisjes elektronike, apo vërtet ai nuk ka uri, oreks, nuk han dhe rrezikon që të realisht të sëmurët. Sigurisht në një farë pike, le të themi, qëllimi më i lartë është të mbrojmë fëmijën, ta ushqejmë, të jetë i shëndetshëm etj. Por nga ana tjetër, sa të vetëdijshëm jemi ne për pasojat afatgjata që po ndodhin në zhvillimin e tij të trurit neurobiologjik. Fëmia është në një fazë zhvillimi shumë decizive dhe çdo studim e konfirmon që ekspozimi në moshë të hershme, në fëmijërinë e hershme i fëmijëve ndaj pajisjeve elektronike, ndaj ekraneve, ndaj ngjyrës së ekranit etj. Hiperstimulimi i trurit sjellin dëme negative. Dhe pastaj kthehemi tek ajo pyetja, okay, ky brezi sotëm sa vjen dhe poshtoj që ka këtë sfidë, por në kohën tonë që s'kishte fare ekrane, si a bënim, a hanim, a vdiste njëri nga mos ngrënia në atë kohë. Nëse vdisin ishte se s'kishte ushqim dhe s'kishte opsione zgjedhje, apo sepse refuzonin të hanin. Mua më rezulton që në shumicën e rasteve fëmijët e kompensojnë këtë më vonë me patatina, me biskota, me gjëra tërësisht të pashëndetshme. Dhe nëse i lejon t'i marrë uria dhe e humbasin një vakt, nuk do t'i gjej asgjë, do ta han vaktin tjetër, po ato do kuptoj një limit. Dhe kjo është përgjegjësia e prindit ta vendosë. Fillon me një vetëdije, me një ndërgjegjësim, të kuptim, jo thjesht sa ma tha dikush, po hyr, lexo, kupto. Dëgjo profesionistët, nëse nuk ka dikush interes të thotë ty mos ja jep ekranin. Pra, kush është qëllimi? Duan të nxjinë jetën ty si prindër? Jo. Ideja është po të informojnë dhe ka studime që mbështesin këtë. Atëherë ti si prind merr një vendim dhe zgjedh midis kësaj dhe kësaj, midis një të keqe më të vogël dhe një më të madhe, dhe pastaj secili bën bilancin vet siç e gjykon, sepse në fund të fundit është përgjegjësia e prindit të marrë vendime për fëmijët derisa ata janë në 18. Por pastaj mos habiten kur kjo gjëja do kthehet si bumerang dhe pastaj ka plot prindër që vinë trokasin në zyrën time dhe thonë fëmia im është agresiv, nuk e dorëzon telefonin, thyen gjëra në shtëpi, nuk zgjohet në mëngjes në shkollë, humbet vazhdimisht orët e para të mësimit sepse nuk i del gjumi, sepse ka fjetur në orën 2 të mëngjesit, 3 të mëngjesit. Kështu që janë shumë gjëra shkak pasojë, humbet durimi, humbet përqendrimi, bëhen agresiv me fëmijët, me njëri tjetrin, me veten, pra vetëm dëm e sjell. Janë si nxirr dhe arrim në ato çfarë në situatën që jemi sot. Sa mund të arrijë një prind shqiptar përsëri të vendos kufit të shëndetshëm me fëmijën e tij? Unë do thoja që në çdo kulturë ka njerëz përgjegjshëm, ka edhe të papërgjegjshëm. Ka njerëz të informuar, të pa informuar. A është e mundur që në çdo gjë të jemi kaq strikt, kaq rigoroz, kaq konsistent me rregullat? Jo gjithmonë, dhe në fund të ditës unë them gjithmonë që nuk është një event që e prish marrëdhënie, që e dëmton fëmijën, nuk është një ngjarje unike, e veçantë, përveç nëse janë eksperienca të dramatike për fëmijën. Janë ajo përditshmëria, ato zakonet e përditshme që neve si jemi as të vetëdijshëm që po ndodhin, ajo mungesa e marrëdhënies, mungesa e komunikimit, ajo koha që ti si prind je lodhur vjen në shtëpi, don atë qetësinë tënde se patjetër, ke pas një ditë shumë të ngjeshur, shumë të ngarkuar dhe t'ja justifikon veten, kam të drejtë dhe unë si njeri që të kem një orë pushimi dhe të bëj kështu scroll në telefon edhe të më qetëson veshët dhe urdhëron merr edhe ti telefonin. Por është momenti. Patjetër unë nuk jam absolutisht kundra që fëmijët
le të themi të paktën mbi 8 vjeç, të mos kenë fare ekspozim ndaj pajisjeve elektronike. Jo, ne jetojmë në një kohë ku teknologjia është pjesë e jona dhe nuk e shmangim, nuk e zhbëjmë dot më këtë gjë. Por duhet e kontrolluar, duhet e monitoruar dhe vendosja e kufive ka të bëjë me çdo familje ndërton ato rregullat e veta se si funksionon. Pra është ai mini komuniteti i vogël, ajo qeliza që familja, çdo familje bën atë rregullat e veta, çfarë janë vlera për mua dhe të rëndësishme mund mos jenë për një prind tjetër. Ama fëmia duhet të kuptojë për cilat vlera qëndron familja e vet. Cilat janë këto fjalët që ne nuk i themi në familje, nuk ja themi as dikujt tjetër jashtë familje. Kush janë disa sjellje apo mungesë respekti apo disa limite të cilat janë jo gjithmonë, jo vetëm kur ty ka ardhur durimi ku s'mban më ose je super e ngarkuar, ke pas një ditë të vështirë dhe pastaj aty thua tani stop. Edhe një gjë që fëmia s'ja ke lejuar ta bëj vazhdimisht, ti befas i shpërthen me zemrim edhe pret që fëmia ta kuptojë këtë gjë dhe ta ndalojë. Dhe pastaj, pas asaj dite, ti vazhdon, nuk i kërko prap llogari për të njëjtën gjë. Dhe kjo është shumë dëmtuese për fëmijën, sepse fëmia nuk arrin të kuptojë tani. Në fakt, fëmia nuk kupton kush është rregulli për të ndjekur. Fëmia fillon të shikon prindin në sy. Me çfarë humori ka ardhur mamja apo babi në shtëpi sot? Është i zemëruar, është i ngrysur, domethënë ta testoj pak, ta provoj pak se si do reagojë dhe provojnë sepse fëmijët e kanë art manipulimin, është pjesë e tyre e rritjes së eksplorimit.